tani është koha për intervistën e dytë në studio. Është hap aplikime për organizatat që janë të interesuara të aplikojnë në shkollën për aktivizëm, e cila organizohet në kuadër të qendrës së burimeve për shoqëritë civile në Kosovë. Ky projekt financohet nga Bashkimi Evropian. E në studio bashkë me neve është Sara Saliu, zyrtare e projektit në KCSF, që i themi mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Sara. Mirëmëngjesi, vajza. Mirë se ke ardhur. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë fillimisht të flasim pak për organizatën KCSF, disa detaje dhe pastaj ndalemi edhe tek shkolla për aktivizëm. Patjetër, po organizata e Fondacionit Kosovar për Shoqëri Civile ka më shumë se 20 vite që përkrah organizatat e shoqërisë civile në Kosovë, e sidomos nismat të cilat shpërndajnë apo promovojnë kulturë demokratike. Sa i përket shkollës për aktivizëm, kjo organizohet në kuadër të qendrës, më falni, në kuadër të qendrës së burimeve, dhe, si që the, përkrahet prej Bashkimit Evropian, gjithashtu edhe nga Suedia. Po, kishim dalë pak edhe tek programi, i cili parashihet të ketë 5 module, edhe faktikisht është gjenerata e dytë që planohet sa i përket kësaj pjese edhe kësaj shkolle. Po, organizatat e shoqërisë civile të vogla, të mesme dhe ato me bazë në komunitet, do të kenë mundësi të përfitojnë nga ky trajnim me 5 module, të cilat janë vlerësu si kryesoret apo bazike që i ndihmojnë zhvillimit të ngritjes e kapaciteteve të organizatave të vogla. Deri të dielën do të jetë aplikimi me 16 tetor, ku do të përfundoj. Deri tani keni pak apo as interesime të organizatave për me apliku? Deri tani shohim interesim të organizatave, mirë po ju bëjmë thirrje që të aplikojnë dhe ju bëjmë thirrje të gjithë komuniteteve në Kosovë, sepse aplikimi është i hapur për gjitha komunitetet dhe ofrohet në të tri gjuhët. Po, cilat janë kriteret që duhet i plotësojnë përmendet që ka të bëjmë organizatat të mëdha, të vogla dhe të mesme, mirë po ka edhe kriteret tjera po pësaj bazë që duhet i plotësoj se cila organizatit cila dëshiran të bëtë pjesë e kësaj shkolle? Kriteret janë bazike, do të thëtë kriteret i kemi hartu në atë mënyrë që t'jenë sa ma qashme edhe t'i afrojmë sa ma shumë organizatat e vogla. Do të thëtë organizatat duhet jetë regjistruar në Kosovë, të veproj kryesisht në nivel lokal edhe të ketë një bashkëpunim apo program të voletëshëm për komunitetin e tyre. Atër, këto trajnime ofruan falas për organizatat, sa organizata pranohen edhe ndështëta që ka përfitojnë ato nga këto trajnime? Po, këto trajnime ofruan falas për të gjitha organizatat, ndërsa gjdo vit pranohen 20-25 organizata, të cilat për pos trajnimit në këto module dhe aftësimit profesional, mund të përfitojnë pas certifikimit edhe mentorim, edhe këshillim nga ekspertët profesional të fushave në të cilat organizatat vetë shfaqin nevojën. Do tjetë kjo gjenerata e dytë, po përbesoj me gjeneratën e parë, keni pas kontakte, ku qëndrojnë ato pas trajnimeve që i kanë kryu në këtë pjesë të shkollës? Pikërisht pas e kemi pas suksesin që ne kemi arrit me gjeneratën e parë dhe formimin e tyre profesional, gjithashtu edhe ndikimin në komunitet në të cilin e përfaqësojnë, e kemi pa që ja vlenë me organizu prapë edhe do të vazhdojmë me organizu shkollën për aktivizëm. Pas përfundimit të shkollës për aktivizëm të gjeneratës e parë, organizatat kanë shfaqë nevojen për fushat të caktuara në cilat kanë pas nevoj të zhvillohen edhe ma tepër, edhe nasi qendër burimore, normalisht jemi gjithmonë pranë tyre, edhe ju kemi ofru mbështetje të mentorimit edhe këshillimit në fushat cilat ata i kanë kërku. Për që të da që përna për cilin, sa do të zgjas trajnimi edhe ndoshta një thirrje për fund? Pa tjetër, trajnimi do të zgjas në 5 module, të cilat janë të ndara nga 20-22 orë se cili modul. Do të thëtë, kësaj radhe kemi para pa që të zgjas 2 muaj, sepse që cila organizat duhet të përcaktoj 2-5 persona përkatsisht të cilat punojnë në temat cilat janë të përcaktuara si pas moduleve, edhe... Të kaqë. Benefitet që... Edhe një thirje për fund, bashkë në këmë arroba. Po, thirje për fund, se kështu e mendu që ka kështu e fundit. Pa tjetër, iftojmë të gjitha organizatat, të cilat, si që cika, janë organizatat të vogla, të mesme, apo me bazë në komunitet, që të aplikojnë, sepse është program shumë i voletëshëm për ngritjen e kapaciteteve të organizatave në Kosovë. Po, besojmë që benefitet janë të shumëta, kështu që jo gjitha ata që përna ndjekin, me qenë pjesë, me qenë se është edhe programi falas,
pse pa jo, mos me shfrytëzu mundësinë. Patjetër. Faleminderit shumë Sara për gjitha detajet. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën.